Lavdi Zotit, falenderojmë Zotin për dashurinë e ti, për mëshirën dhe për hirin e ti. Nga që se kemi thënë akoma për si mjetë, Zotit ju bekoj të gjithëve dhe vit të mbarë të keni si persona dhe si familje, por edhe si kish e Krishtit. Dua të lexojmë nga Zanafila, nga faqja 11 në Greqishtën, dua të shohim një temë që është shumë serioze, të shohim se që thotë. Është kapitulli 13 i Zanafilës nga fillimi. Abrami kthehet në Kanan, Abrami dhe Loti ndahen. Është nga fillimi deri tek 7 do vazhdoi fillimisht të lexoj dhe pak më poshtë. Abrami pra u kthye nga Egjipti në drejtim të Negevit bashkë me gruan dhe gjithçka zotronte. Dhe Loti ishte bashkë me te. Abrami ishte shumë i pasur me bagti, argjend dhe arë. Nga Negevi, ai vazhdoi udhëtimin e tij deri në Bethel, në vendin ku më parë ndodhi qadra e tij midis Bethelit dhe Ajit. Në vendin e altarit që kishte ndërtuar në krye, dhe aty Abrahami i bëri thirrje emrit të Zotit. Edhe Loti që udhëtonte bashkë me Abramin, kishte kope, bagtish dhe qadra. Dhe vendi nuk ishte në gjendje t'i mbante, po të banonin bashkë, sepse pasuritë e tyre ishin aq të mëdha sa nuk mund të qëndronin bashkë. Lindi kështu një mosmarrveshje midis barinëve të bagtisë së Abrahamit dhe barinëve të bagtisë së Lotit. Në atë kohë banonin në këtë vend Kananejt dhe Perizejt. Dhe kështu Abrami i tha Lotit: "Nuk duhet të ketë mosmarrveshje midis teje dhe meje, as midis barinjve të mi dhe barinjve të tu, sepse jemi vëllezër. A nuk është vallë tër vendi para tejet? Ndahu nga unë në rast se ti shkon majtas, unë kam për të vajtur djathas. Në qoftë se ti shkon djathas, unë kam për të vajtur majtas." Atëherë Loti ngriti sytë dhe pa tër fushën e Jordanit. Para se Zoti të kishte shkatruar Sodomën dhe Gomorën, ajo ishte e tëra e ujitur deri në Coar, si kopsht i Zotit, si vendi i Egjiptit. Kështu Loti zgjodhi për vete tër fushën e Jordanit dhe filloi t'i zhvendos drejt lindjes qadrat e veta. Kështu u ndan njëri nga tjetri. Abrami banoi në vendin e Kananit dhe Loti në qytetet e fushës, duke arritur të ngrejë qadrat e tij deri në Sodom. Por njerëzit e Sodomës ishin shumë të korruptuar dhe mëkatar ndaj Zotit. Dhe Zoti i tha Abramit, mbas ndarjes së Lotit prej tij: "Qo sytë e tu dhe shiko nga vendi ku je drejt veriut e jugut, drejt lindjes dhe perëndimit. Tër vendin që sheh, unë do të ta jap ty dhe pasardhësve të tu për gjithnjë. Dhe do t'i mbëj pasardhësit e tu si pluhurin e tokës, prandaj nëse dikush mund të llogarisë pluhurin e tokës, do të mund të llogarisë edhe pasardhësit e tu. Qohu në këmbë, bieri rreth e qark vendit, sepse unë do të ta jap ty." Atëherë Abrami i ngriti sytë, falni, Abrami i ngriti qadrat e tij dhe vajti të banojë në liset e Mamres, që ndodhet në Hebron dhe aty ndërtoi një altar kushtuar Zotit. Lavdi Perëndis. Dua të shohim vëllezër dhe motra këtë darkë, seriozitetin që ekziston në se çfarë kemi zgjedhur në jetën tonë, të tanishmen tonë që jetojmë, e cila ndikon për të ardhmen tonë. Dhe është shumë e rëndësishme ta kuptojmë se në këtë tokë, sikurse jetojmë të përditshmet tona, jetojmë të tanishmen. Dhe Perëndia, kur na flet, nuk flet për diçka tjetër, përveç se asaj që na parësit të ardhmen, në mënyrë që të kuptojmë se ku du të jetojmë në përjetësi, por flet shumë edhe për të tanishmen. Për këtë arsye thotë, sot që do të dëgjoni zërin e Zotit, mos e ngurtësoni zemrën tuaj. Sot është koha e përshtatshëm,
Sot është dita e shpëtimit. Do më thënë, sot thot Zoti që është e tanishmja, duhet të menaxhosh shumë mirë, sepse e ndikon për të ardhmen e sotmja. Dhe përse flet për të tanishmen dhe për të ardhmen? Sepse tanishmja, pra e sotshmja, përcakton të ardhmen që është e përjetshme. Dhe për Perëndin ka shumë vlerë që të kuptoj kisha njeriu që beson, do më thënë, se çfarë vlerë ka e ardhmja, por që të mundesh të jetosh të ardhmen, ajo që don Perëndia, do të duhet të dim se duhet të si të menaxhojmë të tanishmen, ditën e sotshme. Do më thënë, zgjedhjet që bëjmë ne, kanë të bëjnë kanë një vlerë shumë të rëndësishme për fundin tonë. Për këtë arsye, Perëndia dha si busull fjalën e tij. Dha si busull fjalën e tij që të mund të menaxhojmë të tanishmen tonë me një mënyrë të tillë sa që në të ardhmen të jemi në anën e lavdishme që don Zoti jonë të jemi. Dhe të përbëhemi nga nusja e zgjedhur e Zotit, që të jemi një qeliz e trupit të Zotit, një gur i gjallë në ndërtimin e Perëndis, në përmjet frydhenjes të frymës të shenjt, njerëz që do të gjendemi në praninë e Perëndis dhe nuk do të hymë në mënyrë të varfër, por do të hymë në mënyrë të pasur, këtë donë Perëndia. Dhe kjo nuk bëhet nga ana njerëzore, sepse nuk ka arsye. Kemi frymën e shenjtë që do të na ndihmojë që të ecim dhe të na ndihmojë çdo ditë për atë që thot fjala. Çdo zgjedhje dhe çdo vendim që marrim ka vlerë shumë të madhe. Pali ndryshe filloi, ndryshe mbaroi. Vazhdoi me që u njoft me Zotin, që Zoti i shfaqi gjërat, i zbuloi, i bëri zbules Perëndia, ndryshoi jetën e tij, ndryshoi sjelljen e tij, ndryshoi udha e tij dhe një horizont frymëror i ri u hap përpara tij dhe me kujdes të madh lëviz tani më nëpërmjet frymës të shenjtë me një qëllim që të vë një vit të kuqe në të gjithë të kaluaren. Thot vet Pali, vendosi një vij dhe thot se do t'i harroj të gjitha ato që i kalova, do t'i le të gjitha mbrapa, por tani përpara vrapoj në mënyrë që të mundem të përjetoj të tanishmen bashkë me Krishtin në mënyrë që të shijoj në të ardhmen jetën e përjetshme. Gjatë gjithë jetës të tij Pali thoshte kam frikë se mos u predikoj të tjerëve dhe unë mbetem përjashta për vete. Kam frikë se në këtë gjë, kam frikë në këtë tjetrin, dhe përjeton të tanishmen, si kur të ishte ajo ditë që do të thërriste Zoti. Val, kur mori guxim, nëse më lejohet fjala Pali, kur Zoti i tha, pal mbarove, erdi ora të vish pranë mejet, atëherë tha se luftën e mirë e luftova, besimin e mirë mbajta, udhën time e mbarova, dhe tani çfarë pres? Pres Zotin që të më japë kurorën që më ka premtuar, dhe jo të më japë vetëm mua, por të gjithëve atyre që Perëndia ua ka premtuar kurorën e lavdis. Por rruga e Palit, derisa të arri në fjalën e fundit që thot aty dhe në ftesën që i bëri Zoti, ishte një rrugë që çdo ditë provohej shumë. Kaloi prova të vështira, kaloi vuajtje dhe çdo herë ftohej Pali që të vendoste nëse donte të jetë besnik deri në fund. Një moment tha se u provuam akoma mbi forcën tone, aq sa ishim gati të vdisnim, por aty thot morëm vendimin e vdekjes. Do më thënë çfarë bëri? Do më thënë, u interesua që aty në provën e madhe të mos e braktis Zotin, por brenda vetës e ti thoshte se punoj për të ardhmen, Zoti më donë, Perëndia është me mua, nuk dua të njof kënd tjetër përveç Krishtin dhe këtë të kryqëzuar, aleluja. Dhe çfarë bëri në jetën e ti? Tha, i pash të gjitha si plehra.
do më thënë ka një zgjedhje këto, që ti shofë dhe ti konsideroj të gjitha gjërat që kishte në jetën e ti si plehra, pra cilat janë ato, dituria e ti, zjuarësia e ti, forca e ti, rastet që kishte në jetë, që të hidhej aty në popullin e judaizmit të arrije kaq larg sa arriti, çfarë bëri? I mohoi të gjitha, sepse në jetën e tij deshi të mbante Krishtin, dhe që të mbante Krishtin, luftoi shumë. Fjala e Perëndis na thot se e goditën, e qelluan, e burgosin, shpeshherë rrafen nga grabitës u rrezikua, nga vëllezër të rrem u rrezikua, në thellësi të detit ra dy herë, e gjujtën e vran me gur dy herë, kaq shumë do të thënë vuajti apostulli Paul. Por në zemrën e tij ishte e vendosur, ishte i vendosur se nga momenti që e thirrri Jezu Krishti të arrijë deri në fund. Kjo ka një vlerë shumë të madhe, vëllezër dhe motra. Nëse jemi të vendosur të arrijmë deri në fund, sepse nuk është e mundshme në rrugën tonë frymërore që të mos provohemi. Kush mendon se është në një kishë që të gjitha i ka të shtruara Perëndia, do të thënë don shërim, vjen nesër dhe merr, don para, nesër t'i jap, dua këtë, nesër në mëngjes do ta marrësh, do t'i jap tjetrën, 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 atëherë pra nuk e din mirë se cila është rruga. Sot Perëndia do të jap të nevojshmet, ato që ke të nevojshmen që të mundesh të arrish në mbretërinë e qiejve. Dhe thot, kërkoni së pari mbretërinë e qiejve dhe drejtsinë e tij dhe të gjitha të tjerat do t'u jap si shtesë, thot Perëndia. Kur? Kur ato që ke nevojë që të mundesh të jetosh, që të bësh një luftë të ligjshme, që të mundesh të arrish deri në fund. Atëherë pra Pali, atë që bëri në të gjithë jetën e tij, nuk e braktisi kur provën që ishte për të kaluar, nuk e braktisi kur mësimin, nuk braktisi kur fjalën e Perëndis, nuk braktisi kur doktrinën, kur nuk do të vinë të thotë diçka tjetër në jetën e tij, përveç se të mbahet në besim, në dashurinë e tij për Krishtin, në zelin për ungjillin dhe të predikoj ungjillin pa patur turp. Dhe thot Pali, s'kam turp për ungjillin e Jezu Krishtit, sepse është forcë e Perëndis për shpëtimin e kujtdo që beson. Pra ishte rrënjosur Krishti në zemrën e tij, në mënyrë që nëpërmjet të gjitha vuajtjeve dhe provave, Perëndia, sipas fjalës të tij që thotë, këtë vepër që vazhdoi Perëndia me ne, patjetër që do ta mbaroi. Këtë bëri dhe me palin. Atëherë pra pali, kur arriti në fund, ishte tani më një njeri i pjekur frymërisht, i përulur, duke e ditur se sipas hirit jemi të shpëtuar dhe kjo nuk është nga ju për dhurat nga Perëndia. Këtë kishte përjetuar hirin, mëshirën e Perëndis, akoma dhe kur Zoti nuk pranoi që ta shëronte. Ai nuk u ankua tek Perëndia, por e kuptoi se ajo gjë në jetën e tij është gjëja që ka të nevojshme të hyjë palin në mbretërinë e qiejve në mënyrë të pasur. Atëherë pra rruga e palit ishte kjo. Këtu do të shohim dy njerëz, Abrahamin dhe Lotin. Për Abrahamin nuk dua të them shumë fjalë, por një gjë dua të them, se Abrahami nga momenti që vendosi në zemrën e tij të ndjek Perëndin dhe të shkoj aty ku nuk e dinte se ku do ta dërgonte Perëndia, dhe zemra e tij ishte e patunduar përpara Perëndis, i palëvizshëm, vazhdoi të pranoi dhe të shijoi premtimet e Perëndis, ku deri më sot përmbushen vëllezër dhe motra, që atëherë deri sot Perëndia shpëton ato të cilët janë pasardhës të Abrahamit. Atëherë pra, atë që i tha Perëndia Abrahamit, ajo ekziston. Premtimet e tij akoma vazhdojnë, përse se është besnik në Perëndin. Menaxhoi që nga fillimi rrugën e tij bashkë me Perëndin dhe e mbaroi bashkë me Perëndin. Një tjetër njeri ishte Loti. Loti, i cili me të vërtet është pranë Abrahamit, i cili shijon bekimin, qëndron në fjalën e Perëndis, ashtu sikurse është Abrahami, por
Kur erdhi pasuria dhe bekimi i madh në gjërat materiale, vazhdoi të prishet zemra e tij. Zemra vëllezër dhe motra me dy gjëra provohet. Provohet me mësimin dhe provohet edhe me bekimin. Mësimi i Perëndis ose do ta ngurtësoj zemrën e njeriu nëse njeriu nuk është nga e vërteta, ose do t'ja zbus zemrën dhe do të ndreqë të gjitha mangësit në jetën e ti. Kurse bekimi çfarë do të bëjë? Ose do të ndihmoj, do të përullet për para përëndis, në mënyrë që të di që të ruaj bekimin në zemrën e ti, këte din të bukur të bente nëna e Zotit, e cila thotë se i ruante të gjitha këto fjalë në zemrën e saj. Pra, din të mbante bekimin e përëndis në jetën e saj, pa qenë zemra e saj, që të mos mundet të mbante, por e mbajti bekimin e përëndis. Në qofë se njeriu din të mbaj bekimin, a i bekim e drejton në përullje dhe përullja përparon drejt lavdisë së personit. Tjetra që mund të bëj pasuria frymërore apo është që ta sjell në rrezik me zemrën e tij. Zemra e tij të ngurtësohet, të mendoj se mund t'i bëjë të gjitha nga vetvetja e tij, të mendoj se gjithë vepra është e tij, të mendoj se është aja apo bëja, por zemra e tij të zëj një pozicion të gabuar. Në këtë rrezikohemi të gjithë pa përjashtuar asnjë. Nuk rrezikohet vetëm bariu i kishës, nuk rrezikohen vetëm pleqt e kishës apo vetëm dhjakt e kishës, por rrezikohemi nga vetvetja jonë të gjithë. Atëherë, pra çfarë duhet të bëjmë nga që ekziston ky rreziku? Këtë e tha Pali, tha, kam frikë për veten time, zemrën time. Kam frikë se mos u predikoj të tjerëve dhe përfundimisht unë gjendem përballë Perëndis në fund, në të kundërt. Dhe Perëndia nëpërmjet mësimit të tij e ndërton njeriu për në të ardhmen. Ke një të ardhme të mrekullueshme. Kemi një të mrekullueshme të ardhme, por kjo e ardhme na pret. Dhe kjo bekimi i Perëndis mvaret nga ne, nga ajo që kalojmë ne sot. Loti në bekimin që Perëndia i dha, sikur se dha Abrahami i bekuar dhe shumë i pasur, dhe pranë tij u pasurua dhe Loti, pa pritur, nuk i zinte vendi që të dy së bashku. Përse? Sepse kishin bekime shumë. Kishin pasuri të shumta, kishin gjë të gjallë dhe vazhduan barinë që të zihen barinë e Abramit me barinë e Lotit, dhe aty erdhi ndarja. Abrami i kërkoi Lotit që të ndahen nga që janë vëllezër, të mos ketë në zemrat e tyre asnjë ndarje dhe asnjë gjë që të ketë rrënjë hidhërijet, që të ketë mërzi apo shtrëngim. Dhe i thot Abrami, shikoj, thot, nëse ti do të shkosh majtas, unë do të shkoj djathas. Nëse ti shkon djathas, unë do të shkoj majtas. Si të thuash ti, Lot, si të thuash ti, vendos, shif, zgjedh dhe më thuaj. Dhe atë që do të më thuash, unë s'kam për të ndryshuar. Ku të më thuash ti, do të shkosh, unë do të shkoj nga ana tjetër. Rëndësi ka të jemi të dashur njëri me tjetrin. Dhe me të vërtetë Loti, me guximin që i dha Abrahami, zgjodhi i pari. Mbase shkoi në një vend të lartë dhe pa nga distanca, do të thënë fushat e Jordanit, duke ngritur sytë e tij, thot Loti, pa gjithë Jordanin atje fushat rreth e qark, se vaditeshin përpara se Zoti të shkatërronte Sodomën dhe Gomorën. Dhe dukeshin si parajsë e Zotit ai vend, si vendi i Egjiptit, sikur të shkonte dikush në sigor. Dhe zgjodhi për veten e tij Loti gjithë trahinën për rreth Jordanit
dhe u shkoi drejt jugut dhe kështu u ndan njëri nga tjetri. Pra, i ngriti sytë e tij dhe i la të lirë për të zgjedhur pjesën më të mirë që dukej se ishte më e mira. Nuk pyet Perëndin Loti, sepse nëse pyet Perëndin, mundet Perëndia, nga që e din se Perëndia e don Abrahamin, të marr atë pjesë që e don ai. Për këtë arsye, e lem Perëndin për jashta. Ky është një kurth i madh që ndodhet në jetën tonë. Unë e kam pësuar këtë në jetë dhe kam paguajtur shumë keq, sepse nuk pyeta Perëndin, sepse zemra ime ishte të bëja atë që bëra. Nga njëherë i themi Zotit, përse Perëndia nuk më pengoi të bëj këtë gjë? Përse Perëndia nuk më pengoi të bëj tjetër gjë? Po mos e pyetëm ndonjëherë ne Perëndin? Nuk e pyetëm Perëndin dhe nuk e pyetëm kurrë edhe zemrën tonë, se aty ishte dëshira e zemrës tonë. Po të thoshte Perëndia po, apo të thoshte jo, zemra jonë ishte atje, sepse aty ku është zemra jote ku është? Don të bësh vullnetin e Perëndis, por don edhe dëshirën e zemrës sate. Dhe këto të dyja nuk bashkohen. Kur të dyja vinë përballë njëra tjetrës, do të zgjedhësh dëshirën e zemrës apo dëshirën e Perëndis? Kështu që Loti nuk e pyeti Perëndin. Shkoi atje ku deshi zemra e tij dhe pasi u ndan, këtu ndaloj të flas për Abrahamin. Të vetmen që do të them se Perëndia vazhdoi të flas Abrahamit pasi u nda me Lotin dhe vazhdoi të jap premtimet e tij dhe rruga e Abrahamit në krahasim me Lotin ishte një rrugë ose një provë frymërore, kurse Loti vuajti për shkak të zgjedhjes të tij, kurse Abrahami provohej nga Perëndia për shkak të premtimeve. Dhe Perëndia çfarë bëri? Abram, nga Abram e bëri Abraham, që do të thot ati shumë kombe vetë. Saren i dha atë premtimin dhe e shterë pa lindi. Dhe nga aty do të bekohen të gjitha kombet e dheut, si kur se i tha Perëndia. Pra, Abraham i ka një tjetër lidhje me Perëndin, një lidhje të përditshme, një bashkësi me Perëndin në të gjithë rrugën e jetës të tij. Edhe pse derisa arriti koha të marrë Isakun dhe të jetë gati ta flijoj, sepse Perëndia ja kërkoi. Por Loti ka një tjetër rrugë. Ka elemente të mirë në zemrën e tij. Ka frikën e Perëndis. Din të shoh dhe të dalloj gjërat që e mundojnë, por nuk ka forcën të ik nga aty ku ka vajtur. Do më thënë shef, për vendin që shkoj, nuk ishte vendi si kur mendon të, sepse aty njerëzit thot ishin shumë të ligë dhe të këqi. Nga largë nuk dukej kjo, nga largë dukej vëllezër dhe motra, ato vendet të bukura që vaditeshin nga Jordani, si kur ishte vendi e Egjiptit si parajs e Perëndis. Por kur vajti atje, i pa se gjërat nuk janë ashtu. Por çfarë të bëjë, të kthehet mbrapsht, të thotë më fal Abraham sepse bëra gabim. E dinte se Abrahami nuk do të shkonte kurrë në atë vend, nuk ka rëndësi ai shkoi në çadrin e tij. Dhe nga aty vazhdon vuajtja e jetës të tij. Fjala Perëndis na thotë se çdo ditë e mundohej shpirti dhe zemra e tij me ato që shifte dhe me ato që dëgjonte. Çdo ditë shifte gjëra që nuk ishin sipas asaj që bënte Abrahami. Abrahami kishte altar, lidhje me Perëndin, i mbushur me praninë e Perëndis. Me Abrahamin ishte atje drejtësia, ishte shëtrimi, ishte pastërtia, ishte besimi që ecën edhe përmjet besimit. S'kishte nevojë ndërtën të shtëpi, asgjë tjetër, vetëm çadra. Dhe Perëndia i zbulon të Abrahamit se ishte ai tekniti dhe krijuesi që i kishte ndërtuar shtëpinë më të bukur për në të ardhmen e tij. Dhe besoi në të ardhmen, sepse besoi zërin e Perëndis, pati frikë përpara Perëndis dhe veproi mbi zërin e Perëndis në mënyrë që të vijë ora ku Abrahami kur të ikë të jetë i mbushur me Perëndi. Ai në të kundërtën mundohet të jetojë në një vend
ku mëkati, prishja, shkatërimi dhe ka mbushur gjithë njerëzimin. Në atë kohë, aty ku jetonte, të gjithë njerëzit janë të prishur. Të gjithë janë që të adhurojnë mishin e tyre, të gjithë të lidhur në zëllet, në dëshirat e tyre, ku mëkati është bërë një mënyrë jetese për ta. Të kundërtën e kanë bërë të rregullt. Mos ju kujton kjo diçka tani në këto ditët e sotshme, me këto ligje që po votohen, se atë që është e shtrembër të duan ta bëjnë të drejtë dhe të drejtën ta kthejnë në të shtrembër. Përse bëhet kjo? Sepse sikur është koha në ditët e Lotit, kështu do të jetë edhe në ditët e fundit kur të vijë biri njeriu. Do të mbretërojë mishi i njeriu dhe ajo që është e shtrembër do të bëhet e drejtë dhe e drejta do ta shtrembrojnë për hir të lirisë, të jemi të lirë, ma për çfarë mëkati flisni, për cilën paudhësi flisni, nuk ka mëkat në kënaqësinë e njeriu. Nuk ka mëkat në dashurinë, duhemi, nga dashuria e bëjmë të gjitha këto, duhet të jemi të lirë, të duam të jemi të lirë, por jo, nuk na lën kështu pas dore Perëndia, sepse solli zemrim mbi bitë e mosbindjes, sepse gjykim erdhi nga Perëndia në kohën e Noës për shkak të sjelljes të njerëzve, gjykim erdhi edhe atje ku ishte Loti, dhe zemrim ruan Perëndia për ditët e fundit se përsëri gjërat do të jenë kështu. Dhe njerëzit do të marrin si shpërblim atë që do të bëjnë, që do të kryejnë. Atje në pikëllimin e madh, aty do të shkatërrohen. Por e falenderojmë Perëndin se në fund të gjithë do të japin arsye përpara Perëndis. Sot të gjithë bëhen të fortë, the. Nuk e dini çfarë kam pësuar këto ditë të fundit dhe jam kthyer kundër tyre, por e shohim se ky sistem është në të gjithë faqen e dheut. S'ka më qeveri që të mos kenë këtë lloj sistemi. Të bëjnë të shtrembren, ta bëjnë të drejtë. Sikur një orkestër, të gjithë së bashku, gjithë planeti, por do të vinë ora ku të gjithë ato që ndjehen të fortë dhe mundën të bëjnë ç'të duan, që të heqin emrin e Krishtit, ta dinë se emri i Krishtit e vetmja që do t'i bërë është do të lartësohet. Dhe e që do të bëjnë, është që një ditë do të gjyqëzohen për para Krishtit, për para Krishtit dhe të dëshmojnë se Jezu Krishti është Zot për lavdi të Perëndis atë. Aleluja. Dhe këtë do të bëjnë. Sa do lartë që të mendojnë se kanë arritur, sa do të fort të mendojnë se janë, kjo s'ka për të ndryshuar. Ajo që thot Perëndia, ajo do të bëhet. Qielli dhe toka do të kalojnë, kurse fjala Perëndis nuk do të kaloj kurrë. Sigurisht, ne nga ana jonë duhet të qëndrojmë në fjalën e Perëndis dhe të mos tërhiqemi dhe të mashtrohemi nga sa dëgjohen jashtë, nga sa bëjnë njerëzit në mënyrë që të krijojnë një hakmarrje kundër tyre. S'është nevoja të hakmerremi. Mua më për këtë hakmarrje, thot Perëndia. Ne çfarë do të bëjmë? Në ditët e fundit, thot, i shenjti të bëhet më i shenjtë dhe i drejti më i drejtë. Sepse infektuari do të bëhet gjithnjë më infektuar dhe i padrejti gjithnjë më i padrejt. Atëherë pra siguria jonë është fjala e Perëndis. Këtu Loti erdhi në këtë gjendje, vuajti kaq shumë sikurse erdhën katër mbretërit atje dhe i morën të gjitha pasuritë e tij, gjeti hir nga Perëndia sikurse Perëndia e ngriti Abrahamin dhe e çliroi Lotin. Loti qëndroi përsëri aty, por mëkati gjithnjë shtohej aty. Kur mëkati shtohej, vëllezër dhe motra, dhe themi se zgjedhja e tanishme ndikon për të ardhmen ton aty ku don Perëndia nëse qëndrojmë në besim. Vjen pra mundimi madh në jetën e Lotit, sikur se shef se e kapin atë, gratë e tij, fëmijët e tij, pasuritë që kishte, grua një gratë, pasuritë që kishte, nuk kishte atë guximin që të thoshte Zot po më provon për besimin tim. Jo, nuk provohet për besimin e tij, por provohet për zgjedhjen që bëri sepse braktisi pozicionin e tij frymëror. Por Perëndia që është dashuri dhe e don sepse shef elemente të mira në zemrën e Lotit, do të dërgojë Abrahamin dhe do ta çliroj.
Por vëllezër dhe motra të dashur, shikoni se ç'u bë. Perëndia nuk mund t'i lënë gjërat ashtu. E them përsëri, nuk kishte në Sodom dhe në Gomorrë mëkat të thjesht, por ishte bërë mënyrë jetesët prishja e tyre se si ishin prishur si njerëz. Dhe qëllimi sot është për fëmijët tani sote, 11 vjeç i pyesin, do të jesh vajzë apo djalë? Nuk ka rëndësi se çfarë janë. Du të kenë dy baba apo dy mama. Askush nuk e llogarit fëmijën me butësinë që don që të jetojë dhe të rritet në një ambient të shëndetshëm, por shohin se si të shkatrojnë të gjitha, të shkatrojnë emrin familja. Të rinë, të vegjlit, kanë prishur udhën e tyre dhe të gjithë çfarë donin, donin të bënin paullsinë dhe mëkatin. Domethënë, rrënja në Sodom dhe në Gomor ishte prishur rrënja e njeriu. Pra ishin të prishur si njerëz dhe Perëndia tha stop. Dhe kur Perëndia të thot stop dhe të ngrihet Perëndia nga froni i tij, atëherë vëllezër dhe motra, do të duhet të mësojmë edhe anën tjetër të Perëndis, se kush e pa Perëndin dhe nuk u tremb. Zbriti Perëndia e vizitoi Abrahamin, nuk thot se vizitoi Lotin, shikoni e, nuk shkoi tek Loti të thot Lot, erdhi ora e gjykimit. Jo, por shkon tek Abrahami. Abrahami ka lidhje me Perëndin. Abrahami është mik me Perëndin. Perëndia Abrahamin vjen dhe e viziton. Perëndia e Abrahamit vjen dhe i shfaqet. Perëndia e Abrahamit vjen dhe i zbulon ato që kanë për të ndodhur. Dhe thot fjala e Perëndis kështu. Duke ngritur nga aty, sikur Abrahami ishte në zonat e mamreas atje ku ishte, në kapitullin 18, lexoj, u shfaq Zoti, ndërsa qëndrënte pranë derës së çadrës të tij në vap të ditës. Dhe kur ngriti syt, pa tre burra që qëndronin përpara tij, dhe kur i pa, u nis që t'i takoj ato dhe i adhuroj ra për tokë për para tyre, deri për tokë. Dhe tha, Zot, nëse gjeta hyrë për para syve të tu, mos kalo pa ndaluar në shtëpin time. Erdi pra Zotin në shtëpin e ti, dhe sikur se pa pranin e përëndis, diskutoj përëndia për Saren me te, i zbuloj Sares, i zbuloj Abrahamit atë që duhej të ndodhenin, dhe thot në paragrafin e 16. Duke u ngritur nga aty burrat, thot, u drejtuan drejt Sodomës dhe Abrahami shkoi bashkë me te që të ti shoqëroi dhe i tha Zoti, dua të fsheh unë nga Abrahami atë që kam përgatitur të bëj, ndërsa Abrahami duhet të bëhet patjetër një komb i madh dhe i fortë dhe do të bekoj të gjithë kombet që do të dalin prej tij, nga që e njoh atë se ai do të urdhëroj bitë e ti dhe shtëpinë e ti bashkë me vetën e ti dhe do të ruajnë udhën e Zotit në mënyrë që të bëjnë të kryejnë drejtësinë që Zoti të sjell mbi Abrahamin të gjitha ato që i ka premtuar. Ma të fshehun diçka miku tim Abrahamit, e njoh, thot unë atë. Ai do të urdhëroj veten e tij, shërbëtorët e tij, gruan e tij, në mënyrë që të mos ikun nga rruga e Zotit. E njoh Abrahamin. Abrahami do të bëj vullnetin tim. Do të bëj atë që i them. Në fund të çdo prove, Abrahami zgjedh i vendosur në zemrën e tij që të bëj vullnetin e Perëndis. Dhe vjen Perëndia dhe i shfaqet duke i thënë: Klithma e Sodomës dhe Gomorës është ngritur lart dhe mëkati i tyre është shumë i rënd. Dhe përse ja thot Abrahamit? Jo që ti zbuloj Abrahamit atë që do të bënte së shpejti, por që ta paralajmëronte se mos papritur të vinte se Loti gjendej në mes të Sodomës dhe të Gomorës dhe një ditë të zgjohej Abrahamin nga gjumi dhe të shifte zjarr nga qielli duke zbritur dhe djegur Sodomën dhe Gomorën ku ishte Loti. Pra, zbules të plot, ja shfaqi plotësisht.
Drit. Qfar ka kisha e Krishtit? Drit ka. Qka kisha e Krishtit? Ka zbules. Qfar tjetër ka kisha e Krishtit? Ka ishfaqen gjerat. Qfar don Perëndia? Të qëndrojmë sikurse Abrahami në udhën e vërtet, në mënyrë që të mos shmangemi nga e vërteta, sikurse thot këtu fjala e Perëndis, se e di Abrahamin se nuk do të shmanget as majtas as djathas, por do të mësoj veten e tij, gruan e tij dhe fëmijët e tij që të qëndrojnë në udhën e Zotit. Dhe vjen Perëndia dhe i shfaq këtë që do të bëhej dhe pësoj shok për Abrahamin. Vjen tani, sikurse mendonte për Lotin, thot po, gjykimi i Perëndis në Sodom dhe në Gomor, dhe thot unë do të shkoj të shof, thot, nëse gjykimi është kështu sikurse më është shfaqur atje lart. Për Abrahami e dinte. Thot, gjykim? Po të shkoj Perëndia, atje do të shkatërrohen të gjitha. Sepse të gjitha janë në mes të mëkatit. Dhe vazhdon Abrahami të mundohet të shpëtoj Lotin duke pyetur Perëndin dhe duke i thënë. Mëkati i Sodomës është rritur, duhet të zbresi, thot Perëndia, dhe do të di nëse kështu janë gjërat me të vërtetë. Dhe burrat që vajtën në Sodom, kurse Abrahami ishte bashkë me Zotin, dhe duke ju afruar Zotit i thot, mos vallo Zot, do të shkatërrosh të drejtin me të padrejtin, Zot unë ty të njof. Nuk është e mundur që ti o Zot të gjykosh dhe të shkatërrosh të drejtin bashkë me të padrejtin. Nëse thot janë 50 njerëz të drejt në atë qytet, vallë do të shkatërrosh bashkë me të padrejtët e tjerë dhe nuk do t'i falësh në vendin për shkak të 50 të drejtëve që janë aty. Mos ndodh kur që të bësh një gjë të tillë, të vrasësh të drejtin me të padrejtin dhe i drejti të jetë si i padrejti. Kjo mos ndodh kur në ty. Ti që gjykon gjithë dheun, s'do të bësh një gjyqë të tillë, por do të bësh një gjyqë të drejtë. Sa bukur që e njeh Perëndin Abrahami, se është i drejtë Perëndia. E dim se Perëndia është i drejtë. E dim se Perëndia është i mirë. Është i mirë Perëndia, vëllezër dhe motra. Na don. Sepse është një Perëndi i mirë. Shpesh herë nuk shef gabimet tona. Nuk shef në besimin ton, në mosbesimin ton, apo të gjithë ne shpesher shqelmojmë me këmë poshtë dhe zëmrohemi, për a e qesh sepse na donë, sepse ka dhe mëshuri për ne, jemi bitë të tit, jemi populli ti, lavdi e emri të Zotit. Por a është mirë të dim se si vepron Perëndia. Abrahami e din se si vepron Perëndia. Beson në zemrën e ti se ç'është Perëndia, e njef se kush është Perëndia. Dhe vjen Perëndia dhe i thot. Në rast se gjejnë në qytetin e Sodomës 50 njerëz të drejtë, unë do ta fal tër vendin për hir të tyre. Për hir të 50-ve, pra thot Perëndia, do të shpëtohet të gjithë. Atëherë Abrahami filloi dhe tha: "Ja marr guxim ti flas Zotit, megjithse unë nuk jam vetë pluhur dhe hi. Në atë vend nga 50-et mungojnë 5, pra 45 o Zot. Për hir të 45-ve të drejtëve, nuk do të bësh hir, për hir të 45-ve do të shpëtoj të gjithë." Dhe vazhdoi të zbres, nga 45, 35, 30, 25, 20 dhe arrin në fund dhe thot. Dhe Abrahami i tha: "Atë mos zëmrohet Zoti dhe unë do të flas edhe vetëm këtë herë, sikur në qytet të ketë 30, 20 dhe në fund thot për 10 prej tyre." Pra do të pyes për herë të fundit duke i thënë, sikur në qytet të ketë 10 të tyre prej tyre, thot Loti, është Abrahami thot, është Abrahami, më falni, Abrahami thot është Loti e shoqja, vajzat e tij, dhëndrit e tij, prandaj thot, nëse janë 10 në atë vend, dhe Zoti i thot, Zoti u përgjigj duke i thënë, nuk do të shkatëroj për hir të 10-ve. Pra të gjitha ato qytetet të paudhësisë, të mëkatit, ku rënja tyre është e prishur,
në dëshirat e mishit të tyre, do t'i falësh të gjithë për hir të 10 personave, për hir të 10 të drejtëve do t'i fali, thot Zoti. Sot, ku errësira është shtrirë mbi të gjithë faqen e dhëut, sot, tani që po vinim, dëgjoja lajmet dhe thonin se brezi i ri, bitë e bive tonë, sepse kështu i shofin, nuk e din se Zoti po vjen, do të jenë një brez ku s'do të ketë as pak të bëjë me ne. Do të jetë një brez që do të jetë në një si figuracion, të gjithë do të lëvizin me një mask, por me një mask që do të shofin, sikur në një planet tjetër, nuk e di se çfarë thojnë, nuk e di se çfarë duan, nuk e di se çfarë planifikojnë, por gjithmonë pa llogarinë e atit të fuqishmit që na jep të gjitha këto. Dhe për hir të dhëteve thot do të shpëtohen. Dhe çfarë u bë? Sa mbaroi Abrahami u kthye në banesën e tij. Çfarë u bë aty? Vajtën engjëjt dhe pan gjendjen në Sodom dhe në Gomor. Thot këtu në paragrafin e 4, pasi i mikpriti me shumë dashuri, sepse dinte se çfarë do të ndodhte në Abraham në Sodom dhe në Gomor, duke parë Lotin se në zemrën e tij kishte elemente të mirë që i pëlqinin Perëndis, para se të shkonin në shtrat, njerëzit e qytetit, njerëzit e Sodomës rrethuan shtëpinë. Lexoj kapitullin 19, paragrafi 4 i Zanafilles. Çfarë thot këtu? Ishin të rinë e pleq, tër popullësia e mbledhur nga çdo anë, të gjithë të prishur si njerëz. Në këtë pozicion dua të sjellin kishën, më falni, jo kishën, por njerëzimin. Kisha ka fjalën e Perëndis, ka dritën, e kupton errësirën e tyre. Por duan të prishin njerëzimin, sepse është e shkruar tek Danieli, aty ku flet fjala e Perëndis për ditët e fundit, vëllezër dhe motrat e dashur, kur paullësia të arrijë kulmin, atëherë do të shfaqet edhe Antikrishti. Do më thënë, si duhet të jenë gjerat, deri sa të shfaqet ai, duhet të arri mëkati kulmin. Sepse sot njerëzit nuk e duan njëri tjetrin. Përse nuk e duan? Sepse paudhësia poshtohet, dashuria me të shumëve ftohet, paudhësia dhe mëkati shtohet. Përse? Sepse nuk ka dashuri në njerëzimin. Sepse mëkati ka bërë fron në zemrat e njerëzve në mënyrë që njerëzit të nxjerrin këtu dhe vite tani për tani tokun e kanë bërë të ligjshme këtë vdekja jote jeta ime. Fatkeqësisht kjo është e vërteta. Dhe nga që njerëzit nuk kanë dashuri në zemrat e tyre, të gjithë sa ndjejnë se duan një shoqëri, të gjithë keni parë se si duan kafshët, por shofim të parësyshmen që të gjithë kanë nga një qenë, nga një mace, të gjithë e tregojnë dashurin në kafshet, por jo tek njerëzit. Ky është vajhali. Ky është kundër asaj që duhet, që duhet të bëjnë të dushme. Kurse Perëndia tha duan një njeri tjetrin. Për kafshet çfarë thot? Thot se njeriu i mençur dhe njeriu i mirë, atë që ka, kafshen që ka, e ruan, nuk e përdor për keq, por dashuria është për njerëzit, sepse në njeriu, me njeriu do të stërvitesh dhe me anë të njeriu do të mësohesh që të mësohet zemra jote që të doj njeriu dhe të afërmin e tij. Por këtu vëllezër dhe motra shikoni, pasi janë prishur njerëzit, thotë se të rinë dhe pleq tër popullësia, të gjithë të mbledhur nga çdo anë, ma të gjithë së bashku, nga gjithë zonat, thirrën Lotit dhe i thanë, valë, çfarë bëhej në atë natë, një shtëpi ishte e Lotit aty, një Lot që doli në derë të shtëpis t'ju flasë, dhe një turmë për para të ketë rrethuar shtëpin e ti dhe të duan diçka të pa arsyeshme. Thotë, ku janë njerëzit që erdhen të ti sonte? Na e nxirë jashtë që të mund t'i njohim. Nxirri jashtë që të njohim. Ja, kuptoni tani se çfarë donin të thonin me këtë mënyrë.
Loti nuk pranoi, erdhi në një pikë të vështirë dhe në atë moment i than Lotit, doli ata i than shko tutje e dëgjoni, un kam dy vajza. Perëndia don ta shpëtoi Lotin. Por zgjedhja e tij nuk është e bekuar për të ardhmen e tij. Do ta shihni Lotin, të cilin do ta shpëtoi Zoti për hir të Abrahamit. E thot fjala e Perëndis. E kujtoi Zoti Abrahamin dhe kështu vizitoi Lotin për hir të Abrahamit. Por Loti do të shpëtohet si nëpërmjet zjarrit, e dini pse? Sepse kur ishte ora të merrte vendimin e duhur në të tanishmen e tij që ishte atëherë, e te i kaloi Perëndin. U mashtrua nga sytë dhe nga zemra e tij dhe të ardhmen që nuk e nifte, ishte shumë e vështirë për ti, sepse vuajti shumë derisa të dilte jashtë Sodomës dhe Gomorës. Engjit i treguan pasi i goditën me verbim dhe s'mundi të futet askush nga turmat brenda, nuk do të flasim tani më për ato. Shkuan engjit dhe i than vrapo tani, këke këtu i thot, të afërmit tut, thua e shpet të dalin jashtë, sepse Perëndia do të hedhë zjarë dhe s'qufur dhe do të shkatroj gjithë vendin. Mëkati ka arritur kulmin, ajo që ka arritur për para Perëndis është kulmi. Zemrimi Perëndis tani më për këto njerëz është i dhenë, sepse do të infektonin të gjitha kombet e tjera dhe të gjithë pasardhjet e tjera që do të lindnin në ato zona, por jo vetëm aty, por do të zgjerohej kjo mëkati, pra sikurse është si gagrena mëkati që han çdo të mirë. Dhe kështu shkoi të gjejë dhëndrit e tij, dhëndrit e tij e përqeshën atë, diçka që bëhet edhe sot. Sot na shofin sikur të prapambetur. Na shofin të mirë, na shofin është njerëz të mirë thotë janë, po nuk prishin kën çefin. Jemi të butë, të përulur, kemi ëndrat tona, jemi ato që nuk kuptojmë atë brezin e ardhshëm që do të vinë të ndryshojë të gjitha këtu në këtë vend. Dhe do të mbetemi mbrapa, kurse përpara do të shkojnë ato. Por ne kemi dritën e Perëndis, sepse drita tregon qartë se ç'bëhet në errësirë. Ato janë në errësirë, pa e ditur se përpara tyre është lutca që do të bijnë brenda. Kurse Perëndia përgatit kishën e tij dhe u hap sytë që të shohin se ç'përbëhet, sepse thot fjala e Perëndis, të mençurit në ditët e fundit do të kuptojnë. Aleluja. Ky është ndryshimi jon. Erdhi gjykimi i Perëndis, erdhi zemrimi i Perëndis, erdhi mbi ta. Sigurisht e humbën edhe dhëndrit e tij, sepse jam i sigurt se ju ndërpre e buzëqesha e tyre kur e pan zjarrin dhe squfrin të binte nga qielli të nesmën në mëngjes. Dhe aty arritën të kuptojnë e fjalet që thoshte Loti. Sikur në kohën e Noes, kur u mbush me ujë i gjithë vendi dhe kuptuan se zeri që dëgjuan nga Noe nuk ishte një ze i Noes, por i Perëndis që ishte me zbules të Perëndis pra. Sot tallin njerëzit, përqeshin, jo të gjithë, sepse kudo ka delet të cilat Perëndia do t'i mbledhe në një kope, thot fjala e Perëndis. Dhe ne ftohemi që të qojmë fjalen e Perëndis, fjalen e Ungjillit, pa u tronditur zemra jon. Do të vijë Krishti apo nuk do të vijë? Do të vijë Krishti. Do të më bekojë Perëndia, do të më bekojë. Do të më marrë në mbretërinë e tij, do të më marrë në mbretërinë e tij. Aleluja. Kjo mvaret se si është e tanishmja ime, si e ndërtoj të tanishmen për të jetuar në përjetësi me Krishtin. Duam të jetojmë me Krishtin ton. Zoti vëllezër dhe motra i ka thënë Atit. O At, ku të jem unë, dua të jenë edhe atë me mua. Do të jesh bashkë me Krishtin. Nëse jem me Krishtin, do të jesh aty ku është Ati. Aleluja. Sigurisht,
dhe këtu mbaroj tani, e vuajtja e tyre erdhi. Mbeti dhe gruaja e tij. Pse? Sepse gruaja e tij mbase me gjithë atë sistem aty ku jetonte, ishte prishur zemra e saj. Këtu na thotë se vajzat e tij ishin të virgjëra. Ishin të pastra, por edhe ato ishin prishur. Dhe për këtë arsye them se mundimi që u erdhi, erdhi nga zgjedhjet e tyre. I shpëtoi Zoti, e shpëtoi Zoti Lotin dhe vajzat e tij. Për një moment vajzat e tij fletën me babain e tyre që të mund të bënin fëmijë, e dehen të jatin dhe ushtrin me te. Atëherë pra e ardhmja për njeriu Lot, pavarësisht nga shpëtimi që i bëri Perëndia duke nxjerr nga Sodoma dhe Gomora, si nëpërmjet zjarrit shpëtoi, por zgjedhja e atëhershme që duhet të zgjidhte tjetër rrugë dhe zgjodhi tjetër, për këtë arsye vuajti deri në fund dhe shpëtoi si nëpërmjet zjarrit. Nuk don Perëndia të shpëtosh si nëpërmjet zjarrit. Nuk don Perëndia të shpëtoj si nëpërmjet zjarrit. Por Zoti don që të hym nëpërmjet portave në mënyrë të pasur. Sot pra që është zëri i Zotit, sikur se thot, sot është dita e përshtatshme, sot është dita e shpëtimit, të shfrytëzojmë të tanishmen dhe të themi Zot, në qoftë se mësimi yt është ajo që do të më ndihmojë të hynë në mbretërinë e qiejve, aleluja emrit tënd. Vetëm Zot më mbaj të qëndroj deri në fund, sepse në fund dua që ardhmja ime të jetë e shndritshme bashkë me ty, me Atin, me Birin dhe me Frymën e Shenjtë. Amen. Sot